Kosova dhe Serbia janë bërë pjesë e një procesi dialogu të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si mundësia e vetme e zgjidhjes e marrëveshjeve dhe mos marrëveshjeve mes palës. Por nëse Kosova dhe Bashkimi Evropian kërkojnë përfundim e njëje reciproke nga Serbia, kjo nuk do duhet të jetë mbitrye si alternativ dhe kërkon zgjidhje kompromisi, si dhe sugjeron Asociacionin e Komunave. Duhet pranuar se në rang teknik, palët kanë përpiluar një sër marrëveshjesh si ajo për energjinë, të pagjeturit apo reciprocitetin që me sa duket, kjo e fundit është molla e radhës së sherrit. Takimi i radhës është javën që vjen, ndërkohë që detajet do t'i diskutojmë me analistin Visar Xhani nëpërmjet Skype-it. Zoti Xhani, faleminderit që jeni me ne në Euronews. Përshëndetje për juve në studio. Kurti dhe Vutit janë takuar dy herë në Bruxelles, por nuk kanë arritur asnjë marrëveshje. Në datën 18 gusht kanë pranuar ftesën të jenë në dialog. Por cila do të jetë qasja kësaj herë? Duket një takim pak më i detyrueshëm për të dy palët mbase, për shkak tensionet cilat vetëse e kishëm para disa dite, edhe pse ishte planifikuar një takim në periudhë të ngjashme, nuk ndodhi ky takim, për shkak që vullneti ishte shumë i vogël i palës sërbe që të dialogoj. Pas tensionet me veri, duke që edhe partnerët ndërkombëtar, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian kanë rrit një interesim më të madh që të palët të ulin tavolinë, të diskutojnë mos pajtimet cilat i kanë, dhe me qëllim që ti të i kalojnë. Sa do të kemi rezultatët vështirë të parashikohet, për shkak që nëse nuk do të kemi një presion të madhë ndërkombëtar, vështirë që do të kemi edhe rezultate. Por rezultati i mirë është për shkak që palët po pranojnë të ulen në një situatë të tensionuar, në një situatë cilën janë të interesuar paktën publikisht që të ulen tavolinë dhe të diskutojnë tema cilat nuk pajtohen. Tema nuk janë të vogla për cilat nuk pajtohen, por gjithsesi ka një çësje pozitive edhe të Bashkimit Evropian edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe një interesim të këtyre gjithë partnerve ndërkombëtar që çështja e Kosovës vërtet të ketë një seriozitet, të ketë një çështje më progresive dhe të ketë një interesim më të lartë për shkak që edhe Ballkani, edhe Kosova mund të destabilizohet lehtësisht nëse nuk ka ndonjë një vëmendje më të theksuar. Shohim që vazhdimisht edhe Bashkimi Evropian këtë periudhën e fundit si është çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën, pastaj kishim një dilemë nëse do të kemi hapjen e negociata për Shqipërinë dhe Maqedoninë, pra kemi një Ballkan të demotivuar dhe lehtësisht mund të ngjallë tensione dhe lehtësisht mund të ketë përshkallëzim të situatës. Duke i parë gjitha këto rrethana, po besoj edhe trysnia ishte më e madhe që një takim në periudhën kur është veç koha pushimi, ku erdhën e tash po pushoj, të kemi një takim të nivelit të lartë të presidentit të Serbisë në atë rast dhe kryeministit të Kosovës në rastin e Kosovës. Pra, po të shohim se cili do të jetë rezultati. Po rezultati konsideroj vetë se është një rezultat minimal i arritur, vetë arrangimin i takimit të tjerë. Reciprociteti shkaktoi irritim në fillim të këtij muaji. A pritet që të ndodhë po e njëjta gjë në fillim të muajit shtator, konkretisht në datën 1? Reciprociteti është me vitet e tona duke provuar, është edhe pala kosovare në vazhdimësi, ka bë presion dhe ka përdor si kartë që në një ditë do të vendosë reciprocitetin ose barabartësi në veprimet e lëvizjes së lirë, se shohim që pala sërbe ka ekstra çasje për Kosovën, ndërsa për lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës, ndërsa pala kosovare ka lehtësira dhe nuk e përdor të njëjtin standard. Pra, ky ka qenë më shumë presion ndërkombëtar, cilët një farë mënyre marrëveshjen e cila është arritur në Bruxelles për këtë pjesën e caktuar të lëvizjes së lirë nuk është zbatuar në tansi, dhe Kosova vazhdimisht e ka përdorë si ka çdo kur ka pas tensione që ne do të mund të përdorim në reciprocitetin. Ndërsa se sa do të mund të zbatohet nga një shtatori, mbetet të shifet, duke që është një proces i koordinuar edhe me bashkësin ndërkombëtare në këto veprime, në kaluar, pra ky proces përveç që do një seriozitet, don edhe një fuqi më të madhe politike dhe një koordinim më të madh me aleatët, dhe nëse arrihet kjo, sigurisht do të ketë edhe sukses reciprociteti, pra mbase në shtator.
por gjithsesi vështirë ka në këtë rast pala sërbe të pranoj këtë pakt, për shkak që nëse pranohet reciprociteti, nështruhet gjitha procedura, atëherë i bie që vërtet kemi një kalim të qytetarëve në kufinit ose të masave shtetare ose pjesë të tjera, pra një procedurë klasike kufitare, shtetërore, dhe kjo sigurisht edhe i dhem palës sërbe, gjë që ka bërë në rezistu deri me tash që mos që të pakten të shtyj pjesën në reciprocitetit mos ta zbatoj, për shkak që nëse pranohen targat me RKS, dokumentacioni, pasaporta, levizja e lirë me dokumentat e Kosovës, pra njërë të barabartë, atëherë mbetet vetëm njohja formale. E që njohja formale, sërbiz në vazhdimësi e ka problem të bëjë këtë qështje, edhe pse në këtë periudhën e fundit kemi shumë zera pozitiv, ku edhe zyrtarë të lartë me fuqi evropiane, si që është kancelari Gjermanisë, ose edhe prej parlamentit evropian, kemi thirrje që duhet të bëhet njohja ndërsjell, po si duhet të bëhet ajo njohja ndërsjell, mbetet me pas, një njohja ndërsjell shumë e vështirë, si për paljen e Kosovës, si për paljen sërbe, për shkak që aludohet shumë me kompromise. Dhe shtrohet pyetja cili është kompromisi i Kosovës që duhet mund ta bëj për njohjen që do ta bëj Serbia. Pra këtu duhet më shumë presion ndërkombëtar, duhet më shumë angazhim euroatlantik, për shkak që vetëm Kosova dhe vetëm Serbia ka të pamundshme të arrijë një marrëveshje të tillë, për shkak që të dy vendet në një mënyrë jo që kanë shumë problem çështjen qytetare, këtu çështje që diskutohen në Brusel janë më shumë çështje politike, dhe çështje politike kur skalkulohen shumë në praktika dhe në përfitimin qytetar, atëherë kalkulimet politike vështirë është me i kuptu të dy vendeve, ose realisht është vështirë me pa një zgjidhje nëse i shohim që palët kanë qëndrime të kundërta dhe palët kanë interesat njëra me tjetërën diametralisht të kundërta, dhe është vështirë me besu që do të kemi një marrëveshje të afërt nëse i lehen në dur të dy palëve, si Kosovës të Serbisë. Se rëndësishëm është procesi i dialogut për procesin integrues të Kosovës të bashkimin e Europian? Thënë drejten, çështja dialogut është alfa dhe omega e Kosovës dhe Serbisë. Duket pakten, është tregun në këtu çështje, saj përket edhe procesin integrues, saj përket edhe mbështetjes të aladve. Ne kemi, edhe Kosova ka pas progres evropian, atëherë ku ka pas marrëveshje, dhe nëse mund të them ka pas kompromise ose në pojza lëshime për arritjet e marrëveshjeve. Çështja e nënshkrimit të Mesoas në shumë vite më herët, kur ka nënshkruar Kosova, ka qenë një farloj shpërblimi për marrëveshjet e arritura në Bruksel. E njërën nga këto marrëveshje ka qenë edhe çështja e lëvizjes së lirë, kur edhe sot kemi probleme. Pra ne shohim që vazhdimisht në dialog kemi dialog për dialog, ose dialog për marrëveshje. Dialog për marrëveshje të cilat i kemi arritur shumë më herët, por cilat pala sërbe në vazhdimësi e ka vështirë shumë të zbatoj të marrëveshje, për shkak që është edhe të paktën praktike tyre të arrin marrëveshje, mas një kohë mos të zbatoj, të provoj prap të ullet në tavolin, të arri kompromisë të tjera. Pra këtu janë gjitha taktika të negociata që bënë pala sërbe. Pra kemi negociata ju shumë të sinqerta, kemi negociata ju shumë praktike, dhe prandaj edhe ka shumë probleme dhe ka shumë tensione. O shtirë me besu dikush që tash pohojse në pjesën e dytë vitit 2022, dhe kërë është këllu në 2011 në dialogu, në atëherë kam qenë edhe unë i përfshim në procese në kabinetin e ishë zërën së këmisë të Aliri, dhe nëse do të fletëshim që në 2022 dhe 2023 nëndë nuk do të kemi marveshët dhe do të folim për marveshët a rritëra në 2011, atëherë kështë qenë pyte reale, atëherë pëse po kemi negociatë dhe pëse po kemi dialogë. Prandaj, këtu vështërsi vinë se si pasoj e probleme dhe interesat të ndryshme kalkulative të ekskluzivisht të pale sërbe, ndërsa pale a Kosovës dhije që qështjen që e ka të arri sa ma shpejtë njohja, të arri të
deblokimi i njohjeve dhe i pavarësisë, për shkak që kemi shpallje të pavarësisë në 2008, ku ende nuk është aja veprimi plot i kësaj pavarësie, për shkak që dihet që një shtet të paktën Kosova e ka qëllimin deri te antarësimi në OKB, dhe deri te antarësimi në OKB ka sfidat e panumërta dhe pse është ballavaçuar shumë to, pritet që të ketë sfida dhe shumë të mëdha veçmas në për këtë periudhë ku jemi me një rend të rikalkulimit botëror, të paktën tendenca për një rikalkulim të rendit botëror, dhe kjo sikur Kosovës pak a shumë mund t'i kushtoj, po në disa raste mund të ketë edhe përparësi, për shkak që kriza që ndodhi në Ukrainë po të përdoret në rastin e Kosovës ose për rrezikun Ballkan, ato vendet të cilat vërtet dëshirojnë mos ketë destabilizim të Ballkanit, e kthejmë dhe mendjen. Por ka edhe vendet e tjera që kanë interes destabilizimin e Kosovës dhe përmes destabilizimit të Kosovës tërë Ballkanit. Zoti Xhani, si paraqitet pozicioni i qeverisë Kurti në dialog krahasuar me qeveritë më parshme në Kosovë? Thënë drejtën, pra ca kum po, edhe nëse krahasoj me periudhën kur kam qenë i përfshin në atë kohë dhe sot, dinamika e dialogut nëse shohim nga fillimet, kur ka fillu dialogu dhe sot, është një dinamik komplet tjetër, për shkak që në të kalurën kemi 10 marrëveshje të arritura, ndërsa tash e kemi marrëveshjen për energji, e kemi marrëveshjen gjysmake për targa, kur dhe ja ka probleme, pra nëse edhe bojnë krahasime statistike, del që dialogun e të kaluarën ka dhënë më shumë fryt. Po dihet që tash janë pozicionet më të rënduara, janë mbase edhe kompromiset pak më të rënda, për shkak që ka zëra më shumë që do të kemi një marrëveshje finale, dhe kjo marrëveshje finale mbetet me pas se cili do të shtë kërkesa dhe rezultati. Dialogu i suksesshëm mund të konsiderohet si për atë, si për periudhën e kaluar, si për këtë periudhë, nëse do të realisht do të kemi një marrëveshje finale. Deri atëherë nuk mundem me llogaritë që kemi dialog të suksesshëm, për shkak që edhe këto marrëveshje, të cilat janë arrit, cilat do palë në një moment caktuar, mundet me thonë prej sotit nuk e zbatoj këtë marrëveshje dhe nuk ka mekanizëm kurzuz, përveç se që ka përdorë Bashkimi Evropian mekanizëm kurzuz, ose një farë njëre kontrolus avancimin e këtyre dy palëve në procesin e integrus në Bashkimin Evropian. Jo më larg se dje, ish-kryeministri Hoti akuzoi Albin Kurtin për retorikën e ashpër që përdori në intervistën e tij për La Repubblica. Si e shihni ju këtë qëndrim të Prishtinës zyrtare tashmë? Këto janë disa defekte cilat e kanë përcjellur në vazhdimësi procesin e dialogut dhe Kosova në përgjithësi. Në kohën kur ka pas një lloj koordinimi, si të pozitës, si të opozitës, dhe mbështetje dhe qëndrime të përbashkëta në procese të ndryshme dialoguese ose në interesat të Kosovës, atëherë ka pas suksese më të mëdha. Konsideroj që çdo akuzë pa përballje direkte të opozitës dhe pozitës dhe është jo shumë e vend, jo shumë e vend, për shkak që edhe kryeministri Hoti e ka pas në supët e tina një pjesë të periudhës e dialogut, ndërsa në periudhën kur, në base dhe kur kam qenë, unë ka qenë një presion një jashtëzakon shumë i opozitës në karshi procesit dialogusës, sa që në momentet caktuara e kështru pyetjen nëse po bën një shërbim për shtetin, apo po bën një tradhti kombëtare. Aq shumë ka qenë presion i madh. Andaj nuk i një presion të tillë nuk ja dëshiroj asnjë qeveri. Zoti Xhani, faleminderit. Unë përkundrazi, po. Po mbaroj fjalën të lutem. Po duhet. Po përkundrazi motivoj që pozitë dhe opozitë në procese të rëndësishme duhet që të kenë unitet dhe duhet të vazhdohet, se vetëm në këtë mënyrë dialogu me Serbinë mund të përmbyllet. Faleminderit për këtë intervistë në Euronews Albania. Faleminderit juve.